Autoritetet e Kosovës filluan të martën të lëshojnë paralajmërime në vend kalimet kufitare, pasi qeveria ndryshoi një vendim për ndalimin e përdorimit të targave të makinave të lëshuara nga Serbia, duke shpallur një zbatim shkallë-shkallë të tij. Në letrat paralajmëruese u bë thirrje qytetarëve serb të Kosovës të zëvendësojnë targa të lëshuara nga Serbia me ato të Kosovës. Një qytetare serbe që mori një letër të tillë në mesnatë tha se ende nuk ka vendosur se çfarë do të bëjë me targat e makinës. Për momentin është ajo që është, do ta shohim, tha ajo. Masa paralajmëruese pritet të zgjasë deri më 21 nëntor, nga kur do të pasojnë gjobat prej rreth 150 eurosh për të gjithë ata që vazhdojnë të përdorin targat që Kosova i cilëson të paligjshme. Si pas vendimit të qeverisë, nga data 21 janar 2023, makinat duhet të pajisen me targa provuese, ndërsa pas datës 21 prill 2023 nuk do të lejohet lëvizja atyre brenda territorit të Kosovës. Ndryshimi i afatit u pa edhe si një lëshim para kërkesave perëndimore për një shtyrje prej 10 muajsh. Zëdhënësi i Departamentit Amerikan të Shtetit, Ned Price, tha mbrëmë se Shtetet e Bashkuara dhe Komiteti Ndërkombëtar nuk i kërkuan Kosovës shtyrje të përgjithshme. We've been clear in public and in private that the international community, including the United States, seeks a full delay in the implementation of. Ne kemi qenë të qartë publikisht dhe privatisht se Komiteti Ndërkombëtar, përfshirë Shtetet e Bashkuara, kërkon një shtyrje të plotë të zbatimit të këtyre çështjeve. Ne nuk kërkojmë një shtyrje të përgjithshme, nuk kërkojmë zbatim në faza. Komiteti Ndërkombëtar ka kërkuar qeverisë së Kosovës një shtyrje të plotë. Zëdhënësi Price rritheksoi në një konferencë me gazetarë se Shtetet e Bashkuara janë të zhgënjura dhe të shqetësuara që qeveria e Kosovës refuzoi kërkesën dhe këshillën e partnerëve të saj më të ngurtë sa i përket zbatimit të vendimit. Edhe Bashkimi Evropian është shprehur i zhgënjur që qeveria e Kosovës nuk dëgjoi këshillat për zgjatjen e afatit. Në një reagim të bllokut thotë se Kosova ka të drejtë të heqë gradualisht targat e vjetra, por procesi duhet të zhvillohet në mënyrë të dakorduar, në dialog dhe të zbatohet në mënyrë gjithëpërfshirëse dhe konsultative. Vendimi i qeverisë së Kosovës ishte një veprim për të shmangur tensionet në veri, ku përfaqësuesi serb nuk pajtohen me ndryshimin e targave dhe kanë paralajmëruar rezistencën në qasin kur shqiptohet gjoba e parë. Ministri i Mbrojtjes së Serbisë Miloš Vučević tha të martën gjatë një interviste për televizionin Happy se presidenti serb Aleksandar Vučić ka urdhëruar që ushtria të jetë në gjendje gatishmërie për shkak të situatës në Kosovë. Tensionet e verës së këtij viti ndërmjet Kosovës dhe Serbisë rreth përdorimit të dokumenteve të identifikimit dhe targave të makinave nxitë një reagim më të ngjeshur diplomatik për të shmangur përplasjet në një periudhë zhvillimesh të ndjeshme politike në Evropë për shkak të agresionit rus në Ukrainë. Ndërsa partitë opozitare në Kosovë kritikuan qeverinë e vendit për siç thanë dëmtimin e interesave strategjike të vendit, duke mos përfillur kërkesat e aliatëve në një periudhë kur janë shtuar përpjekjet për të çuar përpara procesin e normalizimit të marrëdhënieve ndërmjet të dyja vendeve, sipas një plani të propozuar nga Franca e Gjermania, e që po mbështetet nga Shtetet e Bashkuara. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.